pra Alanzhires për lojt të cilat kanë dalur me barazime jo me fitore. A është e vërtetë që gjithë fajin e ka trajneri apo nuk varet gjitha kjo nga një trajneri caktuar? Mendoj që nuk varet gjitha nga trajneri sepse në ndeshjen për ball Izraelit Kosova kishte rastet e veta për të dalë triumfuese, kujtojmë atë rastin e Miljat Trashicës në minutën e fundit, po ashtu edhe në ndeshjen me Rumaninë, ku Vedat Muriqi ishte vetëm 2 metra apo 3 metra larg portës dhe humbi një rast të cilin një sulmues i cili i shënon 15 gola në kampionatin spanjoll, ndoshta nuk duhet të hubte atë rast. Pra trajneri me taktikën e tij ndoshta është duke i qit lojtarët në atë ndeshje që me fitu ndeshjen, por në fakt lojtarët nuk është që ndoshta sipas meje nuk janë duke dhënë edhe shumë maksimumin. Ansari e përmendi këtë anën patriotike, por për fanelen e kombëtarës së Kosovës duhet me lujt më shumë me zemër. Çuç luajnë në skuadrat e tyre. E pse nuk po luajnë kombëtarën e Kosovës? Nuk e di ku është problemi. Nuk e di ku është problemi këtu, por mendoj që në skuadrat e tyre pa dosht një hin hak fitimet janë marramense, sepse lojtarët e cilat aktivizohen te Kosova në top skuadrat evropiane marrin miliona. Dhe ndoshta këtu edhe kjo mungesa ndoshta edhe e parave të kombëtarëve, ndoshta edhe kanë frikë ndonjë lëndim apo çapo di, nuk po japin maksimumin. Kështu që për kombëtarin e Kosovës duhet të dhoj maksimumin, sepse kombëtarja jonë, mendoj që në Ballkan përveç Kroacisë, ndoshta edhe Serbisë, asnjë kombëtar nuk e ka kontingjentin e lejtarëve kaq cilësor. Pra kombëtarja jonë në këtë grupin ku bën pjesë vetëm Zvicra ka lejtarë më të mirë. Pra cilësi kemi, por pse nuk e dhojnë maksimumin dhe pse ndodh kjo që të varazojmë skuadra si me Andorën, ndoshta te Andora faja është i trenerit, sepse një skuadër si Andora ato duhet ta mposhtësh edhe me një trener të ligës së dytë të Kosovës. Me një trener të ligës së parë në fakt duhet ta mposhtësh, por me Rumaninë dhe me Izraelin nuk e ra fajtor trenerin, sepse loja ishte kështu i patum rastet tona, por thjesht edhe na mungoi edhe fati. E qartë, Ensar, po ti çfarë mendon për këtë çështje? A kanë faj trajnerët apo lojtarët? Sepse Ylberi ishte 50-50, diku e la fajtor trajnerin, diku lojtarët, edhe po thotë që lojtarët nuk është se e bëjnë maksimumin e tyre për kombëtarën e Kosovës. Epoka e pas Albert Bunjakut, që ka qenë Albert Bunjak më shumë llogarist si një trajner që ka eksperimentuar me skuadrën, i ka mbledh lojtarët, ka imkon për Evropë për me lujt. Bernard Chalant e ka pas një ekip të ri që kemi ndru që në 2022, në 2024, në 2026, në ata lojtarë kanë me funksionu shumë mirë bashkë. Me gjitha ta, pse trajnerin unë e fajsoj, është njeriu që e ka pagën më të lartë në Kosovë. Dhe më thonë, trajneri Alanzhires, jo zyrtarisht, i merë rrët 300.000 euro në vjetë pagë. Jo zyrtarisht, nuk është diçka pra sigurt. Pasi federata gjithmonë e ka mbajt të fsheft pagën sa e ka, nuk e ka zbulu, që është e drejtë ty në mos me zbulu, me gjitha ta, thuhet që paga e ti është rrët 300.000 euro në vit pa bonuse. Në va kontratën mund të kjetë. Po, pa bonuse, pasi se bonuset janë përfitime tjera. Kjo i bjen që trajneri e ka pagën matë lartë se presidentit, presidentet në këtë rast e na, e ka pagën matë lartë se kryeministrit, edhe gjithë barra bimbita. Lojtarët e Kosovës në ekipet e tyre kanë tregu